Kosova kujton 100 banor të saj që mizorisht ju vranë 25 vjet më parë nga forcat serbe. Dëmet e luftës do të përfshihen në regjistrimin e popullsisë që nis këtë javë. Ministri Gjelal Sveshla kritikohet për publikimin e informacioneve rreth trajnimeve të ekstremistëve serb. Ditë më parë drejtori i policisë kishte informuar deputetët gjatë një raportimi të mbyllur. Zëreja për 8% ul për 8% çmimin në tarifave të rrymës për konsumator që shpenzojnë mbi 800 kW. Vendimi vjen pas uljes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Minatorët e Stantërgut pritet që nesër të furnizohen me eksploziv. Mungesa e tij ndërpreu Trepçës prodhimin për një muaj. Po lulëzojnë ofertat në Baumarket. Oferta vlen nga data 29 mars, deri me 7 prill, Baumarket. Bau shembull. Të nderuar shikues të televizionit Dugagjini, jam Arbër Kadrigej dhe ju jeni me edicionin qendror të lajmeve. Me mua do të merrni informacionet nga zhvillimet e fundit në vend, rajon dhe mëngjer. E këtë edicion informativ e nisim me zyrën e rregullatorit të energjisë, e cila ka vendosur që tarifat e reja të ulen për 8% për konsumatorët që shpenzojnë mbi 800 kW e për bizneset dhe konsumatorët industrial do të ketë ulje për 3%. Vendimi sipas ZRE-s vjen si rezultat i stabilizimit të çmimeve të energjisë elektrike në tregjet ndërkombëtare. Fillimi i prillit ka sjell edhe tarifat e reja të energjisë elektrike. Dhe përkundër trendit që në herët e fundit ka shkuar me rritje nga ZRE këtë të martë ka ardhur një vendim tjetër, pasi që çmimi do të jetë më i ulët. Kështu nga ky muaj tarifat e energjisë elektrike do të faturohen me çmim të ri, që për një kilovat është pak më shumë se një cent më i lirë se vitin e kaluar. Deri tash çdo shpenzim mbi 800 kW ka kushtuar 14.45 cent për tarifën e ditës dhe 6.81 cent për tarifën e natës. Drisa me zbritje, çmimi i kilovatit të shpenzuar mbi blok tarif kushton 13.29 cent për tarifën e lartë dhe 6.26 për tarifën e ulët. Zbritje tarifave prej 8% për konsumatorët familjar për blokën mbi 800 kW dhe zbritje për të gjitha kategoritë tjera të konsumatorëve, si konsumatorët industrial dhe komercial prej 3%. Pas mbledhjes kryesuesi i bordit të ZRE-s, Ymer Fejzullahu, vendimin e konsideroi si një lajm të mirë, duke shtuar se zbritja ka ndodhur për shkak të uljes së çmimit të energjisë në tregjet ndërkombëtare. Por tarifa do të vazhdojnë të mbesin të njëjta për konsumatorët që shpenzojnë më pak se 800 kW në muaj. Pra do të paguajnë 7.79 cent për kilovat në tarifën e lartë dhe 3.34 për tarifën e ulët. Konsumator deri në 800 kW paguajnë edhe kanë paguar edhe në të kaluarën nën kostën e shërbimit deri me tani edhe në të kaluarën. Prandaj ne kemi pa të arsyeshme që gjatë kësaj periudhe ajo kategori e konsumatorëve, të cilat janë duke u shërbyer nën kostën e sistemit, mos të kenë zbritjen. Fejzullahu tutje i pyetur për vendimin e kushtetueses që obligon që qytetarëve t'u kthehen 40 milion euro që u janë faturuar për rrymën e shpenzuar në veri, tha se janë ende duke shqyrtuar mundësitë. Ne jemi vetëm duke menduar mënyrën e zbatimit të këtij vendimi. Ai vendim do zbatohet shpejti, besojmë në një seancë tashmë të bordit zyrës. Çmimi i tarifave të energjisë elektrike për konsumatorët familjar në Kosovë është i ndarë në dy bloqe, konsumatorët që shpenzojnë deri në 800 kW dhe ata që shpenzojnë mbi këtë limit. Për bllokun e dytë tarifat u rritën për 15% vitin e kaluar. E minatorët e Stantërgut ka ditë që pomerren me punë përgatitore në pamundësi për të bërë detyrën e tyre si shkak i mungesës së eksplozivit. Pas më shumë se një muaji, kryeshefi i ndërmarrjes Trepça, Bashkim Kurti, ka deklaruar se furnizimi me lëndë shpërthyese pritet që të vijë nesër, gjërsa thekson se gjendjen e Trepçës e gjeti të rënduar me marrjen e detyrës. Ka 23 vjet që përballet çdo ditë me nën tokën. Por asnjëherë nuk i ka rastisur të qëndroj duar kryq ka gjatë. Minjera Stantërg po përballet me mungesë të lëndës shpërthyese eksploziv, tash e një muaj, që është lënda kryesore për mbarvajtjen e punës. Eminatori Gani Osmani
thot se flet për shumë të tjerë kur thot se puna nuk është më njëjta. Me natur të vinë me kohën punë, veshin deshat e punës, rrobat e punës, shkojnë e hanë rrezikun, e hanë pluhnin, gjitha këtu mundin, edhe masnomi nuk mund e krymë punën e vetë. I bojnë vishë dhe punë pregaditore, do bëhon pastreme, do pregaditje, mirë po punën e vetë që duhet mi krymë, nuk mund e mi krymë. E njëti, ka frikë se kjo do ndikoj në pagën e tyre. Çdo ditë që rrim, na veç që shkojmë humbje. Do bëhon edhe minaturët jenë shumë shqetsum, edhe sindikata, edhe gjithë jenë shqetsum se na nuk po mundu me punu, nuk po mundu me njërësën tërë, me njërësën tërë me realizu planin edhe me marë pove. Do bëhon, kjo është pa fojnë tërë. Stan Tërgu ka dy depo të materialit shpërthyes në total, njëre në tokë e tjetre në sipërfaqe, të dyja me kapacitet prej 12.000 tonë. Varësisht aktivitetit, sasia shfrytëzimit arrin në 9.000 tonë, por mungesa e tij tani më ka ndaluar prodhimin. Jo, s'kena pas, absolutisht s'kena pas eksploziv hezë, dhe më thonë. Është ndërprej krejt, procesi prodhimin, dhe më thonë, se vizin gjerore është ndërprej krejt. Dhe gjatë këti mujtë, dhe më thonë, s'ka pas asë prodhimin të koncentratit. Gjatë soj periode, këna funksionu punë përgatitura, ta është edhe maherët që edhe këna punuar e monte në objektet vitale. Gjersa thekson se trejpë që në gjeti në gjendje të rënduar, kryeshefi ekzekutiv thotë se furnizimi pritet të arrijë nesër. Presim që spaku nesër na vijë municioni apo eksplozivi që dhe neve përdorim, jem të gatshëm, edhe besoj që gjithçka do t'i kthehet normalitetit. Është një situatë e jashtëzakonshme me cilën jem ballafaqu fatkeqësisht. Nuk është mirë pse ka ndodhur, po që në situatën në cilën unë e kam marrë trepçën me borxhe, me obligime, në gjithë anët normalisht ka qenë një mënyrë e pamundshme atë planifikosh në diçka ti. Punëtorët e Trepçës kanë vite që ankohen për mungesë të kushteve të punës, e herëherë edhe për pagat. Më 3 nëntor të vitit të kaluar, minatorët i dhanë fund grevës 10 ditore pas shkarkimit të ish kryeshefit Enis Abdurrahmani. Ndërsa 4 ishe prorë të lartë në ushtrinë serbe, dyshohet se kanë urdëruar ekzekutimin e 78 civilëve shqiptarë në fshatin Kralan të Gjakovës, ndërmjet 2 dhe 4 prillit 1999. Ndaj tyre, fondi për të drejtën humanitare në Beograd ka dorëzuar kallëzim penal, por të njëjtit nuk ndodhen prapa grilave, por shëtisin të lirë në Serbi. Mira civisht shqiptar kryesisht nga Klina, gjatë prillit të 99-ës ishin grumbulluar në shkollën fillore në Kralan të Gjakovës. Ata mbonin në duar flamurin e bardhë për t'ju treguar forcave serbe se janë dorëzuar. Kështu nisi rrëfimi për ngjarjen që do të përfundonte me një masakër të tmerrshme. Kallëzimi penal që fondi për të drejtën humanitare më 2013 ka dorëzuar në Beograd. Përpas rrëfimit për ngjarjen, mbanë edhe detajet për ata që urdhëruan krimet. Pra në këtë kallëzim penal janë të themi si të dyshuar 6 persona, 6 eprorë të cilët kanë marrë pjesë dhe të cilët kanë qenë të përfshirë në vrasjen dhe urdhër dhënien e ekzekutimit më shumë se 78 meshkujve shqiptar të cilët janë ndaluar dhe më pas ekzekutuar. Disa nga emrat dhe mbiemrat e eprorëve serb që dyshohet se urdhëruan ekzekutimin e 78 meshkujve shqiptar janë Dragan Zhivkovic, ish komandant i shtabit të brigadës së motorizuar 125, Gjorgje Nikolic, ish kryeshef në të njëjtën brigadë, Zharko Brakovic, ish komandant i reportit 24 të njësitit special të policisë, si dhe Robert Schmeichel, zëvendës komandant i grupit luftarak 5 të brigadës së motorizuar 125. Kur kolona civilëve arri në dalje të fshatit, ajo ndalet nga forcat serbe. Gratë dhe fëmijët dëbohen për në Shqipëri, ndërsa 500 meshkuj rrethohen në një fushë të katundit. Më pas, me dhunë i shojnë pra një përroj dhe i urdhërojnë që duart t'i mbajnë pas kokës. Përsëri i kthejnë në fushën e rrethuar me tanke dhe autoblinda. Gjatë natës së 2 dhe 3 prillit plagosin 2 djemë të ri, ndërsa i gjithë grupi qëndron pa ushqim e ujë në qiell të hapur. Më 3 prill 500 pengjet shqiptare urdhërohen të grumbullojnë para me së rast i mbledhin 10.000 marka. Të nesër më 2 të plagosurit me disa më të moshuar transportohen për në Gjakov. Më 4 prill në Livadh vjen një major me emrin Gjuric dhe pengjeve ju drejtohet me fjalët. Ju do të shkoni në Shqipëri sepse e doni Amerikën e ju neve. Të moshuarit i nisin me kamion, ndërsa 78 djemë burra të rinë mbesin para ty të sarmës. Të gjithë pushkatohen një nga një.
Trupat e 17 meshkëve janë gjetur në vitin 2001 në një varrez masive afër liçenit Peruçac në Serbi. 8 meshkuj tjerë të vrarë janë zhvarosur nga varrezat në fshatin Brekoc afër Gjakovës. Ndërsa 53 trupat të rinjve shqiptar, kur nuk janë gjetur. Midis meshkujve 11 kanë qenë të mitur, 2 prej të cilëve 15 vjeçar. E në 25 vjetorin e masakrave të kryera nga forcat e armatosura të Serbisë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në Kralan të Gjakovës përkujtoi të vrarët në masakrën ndaj popullsisë civile në këtë fshat. Duke kujtuar të vrarët e krimet e Serbisë, kryeministri tha se përgjegjësia dhe e vërteta ndodhen në arkivat e Beogradit. Ju bëjmë thirrje edhe faktorit ndërkombëtar që të bëjnë trysnim mbi Beogradin në mënyrë që të ketë drejtësi për Kosovën, për viktimat e shumta gjithandej të pranverës së vitit 1999, me qënë se pa drejtësi, plaga vazhdojnë të kulloj e familjet e martireve vazhdojnë që të kenë angë të vuajtje, me qënë se shumë prej tyre nuk dinë se kuj kanë trupat e pajet e të më të dashërve të tyre, ka thënë kryeministri Kurti. Përderisa pas ditë ndërkaq në mbledhjen e qeverisë, kryeministri Albin Kurti ka bërë të ditur se në regjistrimin e popullsisë që nisë të premten do të jetë i përfshirë edhe një formular ku qytetarët të mund t'i deklarojnë edhe dëmet e luftës së fundit në Kosovë. Në mesin e 21 pikave të ditës u miratua edhe ndarja e 4 milion eurove për ndërtimin e shtëpive për komunitetet jashtëmis në komunat veriore. Dhe si dhe në 4 milion të tjera për programin për performancën e lartë sportive me synim në mbështetjen e talentëve me performancë të lartë. Ndjekim një pjesë të deklaratës tij. Qytetarët do të mund të deklarojnë dëmet ekonomike, shumat e pronave të shkatëruara, si dhe dëmet në njerëz, familjar të vrarë, të zhdukur, të plagosur apo të burgosur. Më saktësisht kjo periudhë përkufizohet prej 28 shkurtit 1998, pra qirezi e Likoshoni, deri me 12 qershor 1999, pra fillimi i tërheqjes së trupave të Serbisë nga Kosova. Ndërkohë informacionet për trajnimet e qindra ekstremistëve serb në kufi me Kosovën që erdhën nga Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla, u ishin bërë të ditura dhe deputetëve antar të Komisionit për çështje të sigurisë dhe nga drejtori i policisë Gazmend Hoxha gjatë raportimit të tij. Kjo është konfirmuar nga njëri prej antarëve të këtij komisioni, deputetit Rashid Çalaj, që dikur mbante pozitën e Hoxhës. Por edhe Çalaj edhe një ish ushtarak, thonë se informacionet të tila nuk duhet që të dilni në publik. Përveç pranisë së ushtrisë serbe në afërsi të vijës kufitare me Kosovën, nga qeveria Kosovës erdhi një tjetër informacion që lidhej me këtë zonë. Pas Kurtit, që para dy javësh shpërndau një video me pamje të ushtrisë serbe pranë kufirit, tani Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla përmendi se rreth 400 ekstremist serb ishin duke u stërvitur në zonat kufitare. Me një urdhër të Vučić mund të aktivizohen në sulme agresive, tha mes tjera Sveçla në një intervistë të dhënë mediave në Shqipëri. Informatat e tilla, sipas ish drejtorit të policisë së Kosovës, tash deputeti PDK-s dhe antari Komisionit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes, Rashid Çalaj, ishin dhënë edhe gjatë raportimit të drejtorit të përgjithshëm të policisë Gazmend Hoxha në komision. Edhe ai ka thënë që kanë informacione që njerëz të kalibrave të ndryshëm, të profileve të ndryshëm, janë duke ushtruar në Serbi dhe presin instruksione që të shkaktojnë problemet sigurisë në Republikën e Kosovës. I generali FSK-s Kadri Kastrati thotë se këto rreziqe janë evidente. Serbia, bazuar në premtime që ka dhënë Rusisë dhe presidentit Putin atje që Ballkanin perëndimor do ta mbajë nën tension spaku apo do të nxit konflikte në Bosnjë, në Kosovë, Maqedoni apo në Mazi, këto janë të sigurta. Sikur Çalaj, edhe Kastrati janë kritik për formën e plasimit të këtyre informatave në publik. Edhe nëse ka burimin, atëherë sigurisht që i ka treguar Serbisë se e ka burimin atje dikur mrena, i ka inteligjencën atje, dhe e dyta nuk është mirë që të shpërdoj panik në popull. Për mua një deklaratë pa matur, deklaratë cila shkakton panik tek popullata e Kosovës, mendoj që kur institucionet e Kosovës e ka një informatë të tjilë, ata duhet të përgaditen pa bërë shumë zhurmë.
Megjithatë, deklarata publike në lidhje me trajnime të grupeve të dyshimta në territorin e Serbisë ishin bërë edhe në të kaluarën, konkretisht në prill të vitit të kaluar, nga kryetarja e Komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s, Ganimete Musliu. Ajo kishte bërë të ditur se bazuar në informacionet e AKI-s, dy grupe ishin duke u trajnuar në rashk të Serbisë me qëllim destabilizimin e veriut. Ndërsa edhe njëherë ka pasur krisi raportesh mes Ministrisë së Drejtësisë dhe KGK-s e KPK-s. Këtëherë për ligjin për statusin e gjyqtarëve. Kërkesat e këshillave të sistemit të drejtësisë po duken të parësueshme në Ministrinë e Drejtësisë dhe anasjelltas kërkesat e Ministrisë së Drejtësisë, institucioneve të drejtësisë. Duan të zgjasin pensionimin deri në moshën 70 vjeçare, ishte deklarata e zëvendës ministrit të drejtësisë për gjyqtarët, Vigan Qorollit, që alarmoi se mes institucioneve të drejtësisë ka sërish krisje. Edhe një herë tjetër janë paraqitur mospajtime mes MD-s e Këshillit Gjyqësor e Prokurorial. Sigurimi shëndetësor, pensionimi i parakohshëm dhe i zgjatur deri në moshën 70 vjeçare, pensionimi suplementar, që i siguron atyre pas pensionimit një pagë të majme, janë problematikat që sipas MD-s nuk po tejkalohen, edhe gjitha këto janë pjesë e draftit të ligjit për statusin e gjyqtarëve, që e kanë hartuar dy këshillat. Përderisa ne mendojmë si Ministri e Drejtësisë duhet të jetë një ligj i veçantë për integritetin, KGK dhe KPK në parim nuk mendojnë kështu. Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial pothuajse e kushtëzuan vazhdimin e punëtorisë dhe të reformës pa u definuar këto çështje dhe realisht e kushtëzuan me privilegjet e tyre financiare. Për ne kjo mbetet e papranueshme. Por kryesuesi i KGK-s thotë se atë që kanë propozuar ishte veç një draft preliminar e jo vendim final, për të cilin mund të diskutohej, vetë se këmbgulin që një ligj duhet të përfshijë të gjitha çështjet. Të gjitha ata që nuk e kuptojnë që pjesë e statusit të gjyqtarëve është pjesa e rekrutimit të gjyqtarit, çështja e zhvillimit karrierës së gjyqtarit, çështja e avancimit të gjyqtarit dhe çështja e pensionimit dhe drejtave të tjera që lidhen me figurën e gjyqtarit, në vërtetë nuk kanë ide se çka është fakt statusi i gjyqtarit. Nuk mund të diskutohet për statusin e gjyqtarit dhe prokurorit pa i përfshirë këto çështje. Tani, cilin model ne do të zgjidhim? Se duhet pensionuar në 65, në 67 apo 70? Kjo është një çështje që do të varet nga vlerësimi i përbashkët. Po të njëjtin shqetësime kanë në KPK. Përveç mos pajtimit për zgjatjen e pensionimit mbi moshën 65 vjeçare të prokurorëve dhe gjyqtarëve, Ministria e Drejtësisë ka theksuar me këmbngulje se nuk do të diskutojë fare as për çështjen e sigurimit shëndetësor jetësor të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi presin kompromise nga të dyja palët dhe përfshirje të ambasadave e shoqërisë civile. Zgjidhja më e mirë është të kthehemi grupeve punuese, pra edhe Ministria e Drejtësisë, por edhe dy aktorët kryesorë të sistemit drejtësisë, pra Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial, dhe në nivel të diskutimeve dhe shtrimit të argumenteve të trajtohet kjo çështje në mënyrë që të ballafaqohen argumentet. Për të vazhduar reforma e përbashkët e drejtësisë, KGK-ja nuk pranon ligj të veçantë për integritetin, pa u përfshirë statusi i gjyqtarëve. Ndërkaq Ministria e Drejtësisë i ka bërë thirrje këshillave që të marrin pjesë në punëtori dhe të veprojnë sipas deklaratës së përbashkët të zotimeve. Ndërkohë, Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe nuk do të jetë temë diskutimi në takimin e sajetës mes kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë, por priten veprime me urgjencë. Kështu ka deklaruar Petër Stano, derisa ka rikujtuar edhe pasojat për mos përmbushjen e këtij obligimi. Aktuale është çështja e dinarit, por asociacioni është tema për të cilën Kosovës i kërkohen veprime me urgjencë. Për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, që nxorri jashtëpërdorimit dinarin serb, sipas dhënësit të Bashkimit Evropian, Peter Stano, kryenegociatorët sërish do të diskutojnë në Bruksel në takimin e caktuar për të enjtën. Edhe pse pranoi se asociacioni nuk është tema kryesore, kërkesat për veprime konkrete në drejtim të themelimit, sipas Stanos, janë adresuar tashmë disa herë dhe përmendi kushtëzimin që lidhet me këtë hap. Krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është një obligim tashë një kohë për Kosovën, kështu që duhet të përmbushet urgjentisht. Kjo është përsëritur disa herë nga Bashkimi Evropian në nivelin më të lartë, atë të liderëve evropian. Kështu që nëse Kosova nuk arrin ta përmbush këtë, atëherë kjo nuk do të jetë shenjë pozitive e vullnetit për të ecur drejt normalizimit, që tani është i lidhur me rrugën e Kosovës drejt antarësimit. Ndërkohë në Kosovë, opozita janë kritik për faktin që ka përfunduar duke u diskutuar në Bruksel tema e dinarit.
ndoshta këto veprime kanë qenë pikërisht veprime populiste në mënyrë që mos ta humbë mbështetjen dhe përkrahen Kurtis, sepse jemi në vitin e fundit, domethënë është viti i katërt, apo konsiderohet që është vit zgjedhor dhe ndoshta pikërisht kjo ka qenë arsyeja. Për situatën ku takimi i ardhshëm do të ishte i treti, që në tre takime në Bruxelles diskutohet për përdorimin e dinarit nga serbët e Kosovës, po kritikohen edhe nga analistët politik. Çështja e dinarit është krejtësisht absurde, sepse ka pas mundësi të bëhet në mënyrë pakrasimisht më diplomatike, më elegante, më të lehtë, më pak pasoja politike për Kosovën, ndërsa efektet do të ishin të njëjta, pra do të realizohej qëllimi i qeverisë, mirë po, kryeministri Kurti e ka zgjedhur një rrugë shumë të vështirë, atë të betejës politike, dhe tash duhet t'i paguaj faturat e kësaj çështje negative. Për dinarin dhe implementimin e shpejt të asociacionit mbrëmjen e SH-nës u kontaktua edhe presidenti Avjosa Osmani nga ndihmës sekretari amerikan James O'Brien, i cili shefës së shtetit kosovar i a bëri të ditur rëndësinë e këtyre dy çështjeve, që sipas tij janë jetike për Kosovën. Një vajzë shqiptare nga Kosova është në mesin e dy personave të plagosur me armë që ndodhe në shkollën Viertola në Finland. Ku i vrarë mbeti një person. Lajmin e ka konfirmuar Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Ambasada e Republikës së Kosovës në Stockholm është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet vendase dhe me familjen e vajzës së plagosur dhe ka ofruar ndihmën e saj sipas udhëzimeve të pranuara nga MPD. Thuhet në njoftimin e ministrisë, i dyshuari është një nxënës 12 vjeçari klasës së 6 në këtë shkollë, i cili u arrestua për pak pas ngjarjes tragjike. Ndërkohë, një aksident i rënd ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në Shqipëri, në rrugën Këlqyr përmet, ku kanë humbur jetën 8 persona. Sipas dyshimeve të para, vozitësi i automjetit ishte duke bartur emigrant të jashtëleshëm, e cili ishte duke ikur nga policia me një shpejtësi të madhe. 8 persona kanë vdekur në një aksident trafiku në Shqipëri në rrugën Këlqyr përmet në orët e mëngjesit të së martës. Dyshimet fillestare të policisë janë se shoferi ka humbur kontrollin mbi drejtimin e veturës dhe vetura ka dalë nga rruga duke rënë në anë të lumit Vjosa. Vozitësi automjetit është qytetar nga Shkodra i cili kishte marrë veturën me qirat, derisa 7 viktimat e tjera dyshohet se si janë emigrantë të paligjshëm nga Lindja e Mesme. Detaje për këtë ka dhënë edhe drejtori policisë në Gjirokastër i cili tha se vetura po ikte nga policia me një shpejtësi të madhe. Patrulla këmsore e stacionit policisë Këlqyr ka hasur një automjet i cili po vinte me shpejtësi te normave të lejuara. Në përpjekje si për t'i bërë shej për ndaluar, automjeti i shkryer me njerë dhe është nisur me drejtim për nga qyteti Përmetit. Besim ende nuk mund të përcaktojmë se sa ka qenë, sepse është do të qenë dalë një hetime të do të kryen në vazhdimësi. Si që duket, ka dalë jashtë kontrolit dhe ka përfunduar këtë pjesë që ju e shikon. Si pas drejtorit të policisë, derisa zyrtarët po vazhdonin patrullimin për të ndaluar veturën, kanë parë edhe aksidentin. Nuk ka marrë informacion, ka filluar inspektimin e gjithë zonës dhe pikrish në vendin ku ndodhemi, ku ka ndodhe aksidenti, ka parë shenja të një aksidenti rrugor dhe më pas ka mundu të lokalizoj automjetin i cili ka rënë në afërsi të lumit Vjosa. Ka zbritur poshtë dhe me njerë ka transmetuar informacionin shërbime të cilat më pas ka njoftuar prokurorin, ka njoftuar grupin hetimor për të ardhur në vendjarje dhe për të kryer veprimet e duhura proceduriale. Si pas drejtorit të policisë, zona në fjalë njihej për transportin e klandestinve. Të pak të 29 persona kanë vdekur nga një zjarri që filloi gjatë ditës në një klub natën në Stamboll të Turqisë, ka raportuar mediumi shtetëror turk. Ndërsa 8 persona të tjerë janë lënduar, 7 prej të cilëve janë në gjendje të rëndë, ka bërë të ditur zyra e guvernatorit të Stambollit. Zjarri në bllokun 16-4 sipas agjencisë së lajmeve Anadolu filloi gjatë punimeve për riparimin e hapësirës, e cila ndodhet në nëntok. Autoritetet kanë thënë se kanë lëshuar urdhër arrestimin për 5 persona, përfshirë 3 persona që e menaxhonin klubin në natës dhe një tjetër përgjegjës për renovim.
e një pjesë punëtorëve të Postës dhe Telekomit të Kosovës kanë protestuar para objektit kryesor të ndërmarrjeve në Prishtinë, kur kanë kërkuar zhbllokimin e gjirollogarive bankare nga përmbaruesi. Ata u ankuan se nuk kanë marrë ende pagat e muajit mars, derisa paralajmëruan edhe grevë nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre. Kan hyrë në ditën e dytë të muajit prill, por pagat për punën gjatë marsit akoma nuk i kanë marrë. Kjo është arsyeja që punëtorë të Postës dhe Telekomit të Kosovës i kanë zjerë sot në protest para objekteve të këtyre ndërmarrjeve në Prishtinë dhe rajonet e tjera të vendit. Shkak për këtë situatë është bllokimi i llogarive bankare pas vendimit të gjykatës komerciale lidhur me borxhin prej 5.7 milion euro ndaj Dardafonit. Të gjithë ne kemi familje. Të gjithë ne jemi 90% në kredia dhe për çdo ditë domon nga mëngjesi më më thon tu nis prej veti unë kam marr mesazh prej banke për mos pagesën e kredisë. Kërkesa jon tjetër është që sa më parë, ashtu siç e kemi thonë shumë herë, duhet dhe prokuria e shtetit mos të rrinë gjum, sepse nuk kemi bërë thirrje në prokurisë vetëm hajdi sa për sy e faqe, sepse Telekomi është shkatëru nga krimi organizum, nga kontratat e dëmshme. Balaj gjatë adresimit të ti ka pasur edhe një kërkes për institucionet e drejtësis që trajtuan këtë rast. Qa kërku nga kolegji shkollës së dytë, komerciales, sepse i ka mundësit ligjore, që sot nesër dhe sa ma shpejt e merë një vendim, se ne besojmë, fuqishëm në vendimin e shkollës së dytë, sepse dy herë kam pru vendimin pozitiv, dhe unë mendoj që prap ata dhe besojmë që kam pru vendimin pozitiv. Nëse kërkesat e tyre nuk realizohen, punëtorët kanë paralajmëruar edhe grevë. Protesta një orëshe është mbajtur gjatë kohës së pauzës, duke mos e dëmtuar procesin e punës. Nga bllokimi i llogarive, sipas sindikalistëve, preken 2700 punëtorët e dy ndërmarrjeve publike. E pas në shkrimit të kontratës në vlerë prej 2 milion euro mes Agjencisë Qendrore të Përkurimit dhe dy kompanive për shfrytëzim e qira të pajisjeve për printim, skenim e fotokopim, po vazhdon shpërndarja e tyre në institucionet publike. Kompania Art House, e cila është fituese e lotit të tretë një ditë pas raportimit të televizionit Dukagjini, i ka kthyer përgjigje televizionit ku ka thënë se janë duke dërguar këto pajisje në institucionet të cilat janë të përfshira në kontratë. Edhe kjo kompani ka thënë se kanë qenë edhe më herët të kontraktuar për shërbimet të tila. Dukagjini raportoi të hënën për nënshkrimin e kësaj kontrate të ndarë në tri lote, vlera e të cilës arrin në 2 milion euro për shfrytëzimin e printerëve me qira në pothuajse të gjitha institucionet publike në Kosovë. Shkues të ndëruar, ishte kjo e tëra për këtë edicion informativ. Faleminderit që keni zgjedhur televizionin Dukagjini për të informuar. Mirëmbëjtje që natën e mirë. Dita Home Tov.